Përshëndetje miqtë pasdites, jemi në transmetim të drejtë për drejtë këtu nga Radio Televizioni Publik Shqiptar me mua Gerta Gixharin dhe do ta nisim programin e sotëm në fakt në lidhje me disa njerëz të cilët ndjejnë nevojën e ndihmës, jo vetëm ekonomike, por qoftë edhe atë ngrohtësinë dhe biseda dhe praninë e disa njerëzve të tjerë në familjet e tyre dhe këtë faktikisht do na i shpjegoj sot dhe do t'ua mundësoj angazhimin që ka marrë për pjesë Anisa Subashi, mirë se erdhe studio me mua së bashku me një staf të vetin, sepse nuk është vetëm Anisa, pavarësisht se ajo është përfaqësuesja e bashkisë. Së Tiranës. Faleminderit Gerta për ftesën. Muaj dhjetor është muaj solidaritetit, muaj festave, i ndjenjave të përzira, sepse patjetër që ti ndjehesh jashtëzakonisht mirë që bën, dhe unë ndonjëherë them ata që bëjnë dhurata, kënaqen ndonjëherë më shumë se ata që marrin dhurata, patjetër sepse është një ndjenjë e përbashkët. Bashkia Tiranë, siç e ka po themi në fokusin e saj dhe sidomos shërbimi social shtetror, që për kujdeset shumë ndaj kategorive sociale, të moshuarit, fëmijët, gratë, familjet në nevojë janë kategoria me cilën neve punojmë çdo ditë. Edhe muaj i dhjetor patjetër që synohet më shumë dhe me një fokus më të madh. Më të madh, patjetër tek këto kategori. Të moshuarit si klasifikoni këto familje pra? Keni një database të përcaktuar? Në Tirana, pra Bashkia Tiranës, ka 27 njësi administrative, ku 13 për tyre janë në zonat urbane dhe pjesa tjetër janë në zonat rurale. Dhe atje ka një ekip social, ku pa tjetër kanë të identifikuar të gjithë familjet në nevoj, që marin ndihmën ekonomike, familjet të cilët marin pagesën e pakut pe aftësisë u kufizuar, apo dhe çfarë do lloj shërbimi që ka nevoj. Pra duke qenë se ka një kategori të caktuar me cilët neve punojmë çdo vit, dhjetori, se që thash, e kanalizojmë pak më shumë me të gjitha shërbimet që në ofrojmë. Për shembull, ne kemi një projekt shumë të mirë tashmë me të moshuarit, por vetë se në qendrat tona komunitare, ku të moshuarit vinë dhe marrin gjithë shërbimet, pra patjetër që janë socializuar me njëri tjetrin, të moshuarit qëndrojnë së bashku, ajo çfarë shumë e rëndësishme është që neve kemi munduar që të moshuarve të shkojmë edhe në banesat e tyre. Të gjithë të moshuarve të vetëmuar, të cilët nuk kanë me cilët ndoshta të ndajnë kohën, apo të bëjnë pazarin, apo të kujdeset dikush për ta, Bashkia Tiranë ka një projekt së bashku me një organizatë jo qeveritare, por edhe me Komisionin Europian, për t'i ardhur në ndihmë 850 moshuarve me një shtrirë 3-vjeçare. Do t'i shkojnë të moshuarve në familje, i shkon një infermier, i shkon një kujdestar, një punojë social, një psikolog, në mënyrë që ky moshuar të marrë gjithë shërbimet. Dhe sidomos në këto ditët e festave, patjetër që shoqërohet e gjithë kjo ndihmë edhe me përkujdesjen, edhe me qëndrimin më shumë në banesë të kujdestarit, apo blerjen e shumë elementëve të cilët i nevojiten atyre për festa. Këto të moshuar zakonisht janë familje ku i moshuari është vetëm, është i ve, apo kanë, është një çift i moshuarësh? Ka të moshuar të cilët janë të vetëmuar, ka të moshuar të cilët i kanë fëmijët jashtë vendit, apo edhe jashtë qytetit të Tiranës, të cilët ndoshta i kanë të pamundur të kujdesen për prindit e tyre gjatë gjithë kohës. Ne fokusohemi shumë tek moshuarët të cilët nuk kanë një të afërm, dhe janë pa familjar, në mënyrë që t'i vim në ndihmë dhe pa tjetër të kenë shërbimin social si një nga ata partneret me cilën ata nuk do ndjenë kur vetëm. Dhe në muaj, përsa zhvillohet të takime? Në varsi të nevojës që ka i moshuari, mund të ketë që i shkon për ditë, pra ku ka nevoj për një ushqim, apo ku ka nevoj që të përkujdeset pak më shumë kujdestarja apo psikologu, por në varsi të nevojës që ka i moshuari pa tjetër që neve i qëndrojmë më afër. Unë duat të theksoj pak edhe fëmijët. Fëmijët janë ata të cilët ndoshta gëzojnë më shumë dhe kategoria që dhjetori i prek edhe i bën që mos ndihen asnjëherë vetëm. Po tek fëmijët të cila kategori jeni? Patjetër që neve gjithmonë fokusohemi tek kategoritë sociale, tek fëmijët të cilët janë në nevoja, qoftë nevoja ekonomike apo qoftë edhe nevoja sociale apo dhe problematikat psikologjike. Familjet me cilën neve punojmë çdo vit, kemi përveç klubeve të prindërimit, me cilët neve punojmë me prindë, tashmë punojmë dhe me fëmijët. Kemi disa organizata jo qeveritare të cilët bashkëpunojnë me ne dhe i bëjmë dhurata të gjithë të fëmijëve që kanë nevojë, sidomos fëmijëve që janë pjesë të qendrave tona komunitare. Bashkia Tiranë ka 8 qendra komunitare ku jep shërbime, qoftë
për fëmijët, për gratë, për individet të cilët janë të vetëmuar, apo qofte dhe për të moshuret, apo personat me aftësi të kufizuar. Dhe në këtë mënyrë neve fokusohemi, sidomos tek fëmijët e këtyre qendrave, që të jenë të parët që marrin pakot e dhuratave. Nuk e ke ide ngjerta çka kënaqësia është në sytë e fëmijëve kur ti shikon që ndan me ta, gëzohen ata, gëzohet e gjithë ekipi me cilët punohet dhe janë mbrapa. Ku janë stacionuar këto qendrat komunitare, kryesisht për ta dhënë dhe si informacion? Patjetër, qendrat janë të lokalizuar. Që kushdo mund të shkojë aty. Janë të lokalizuar, ndoshta kjo do ishte edhe ajo çfarë unë do doja të të jepja një mesazh të gjithë qytetarëve, por janë të lokalizuar në drejtime të ndryshme në mënyrë që të gjithë shërbimet të merren. Një qendër e kemi në qendër të Tiranës, më mbrapa Ministrisë së Drejtësisë, një qendër e kemi tek zona e 5 Majit, një qendër e kemi në kombinat, një qendër e kemi në zonën e Shkozës, një qendër e kemi pak më lart zonës së Shkozës dhe domethënë kështu janë të kanalizuara. Një qendër e kemi përsëri në pjesën e Tiranës së Re dhe gjithë zonën që kap njësit. Ne i kemi të ndara sipas njësive administrative. Sipas njësive, po. Në mënyrë që ti vim të gjithë njësive administrative. Në 2024 ne do hapim dy qendra të reja në zona rurale, në Vaçar dhe në Zallher, për të ardhur dhe dy, po themi, zonave të cilët janë dhe më larg, por janë dhe më në periferi të Tiranës, që ti vim shërbimeve sa më afër qytetarëve. A ka vetë persona që shkojnë te këto qëndra, do më thënë që kërkojnë vetë, si thuash, të përfshihen dhe të jenë pjesë e kontributit, flasë, do më thënë, tek njerëz që duan të kontribuojnë si puna juaj, për të ndihmuar të tjerët. Disa e kanë funksion, disa e kanë me dëshirë dhe vullnetar. Ne, në kohën e pandemisë dhe të tërmetit, vumë re një, kur bëm një thirrje për të moshuarit e vetmuar dhe për familjet që kishin nevojë, na u bashkuan 500 të rinj, adopton një gjyshe dhe adopton një gjysh në këtë projekt që neve kishim. Dhe realisht ne çdo vit kemi të rinj, individ të cilët apo dhe biznese të cilët duan të bashkëpunojnë me ne. Dhe janë ata të cilët të parët na kërkojnë nevojat që kanë, ndoshta pse o çfarë ku duhet ta kanalizojnë ata vullnetarizmin e tyre, apo dhe në qofë sa ta duan të bëjnë një donacion. Fëmijet janë ata të cilët realisht marin shumë marin dhe një orientim më të mirë, apo jo? Që nëse duan të kryjnë, qofte dhe një bamirësi, orientohen në basë të këtyre qendrave komunitare. Kjo është qëllimin. Bashkëpunimi që neve kemi me gjithë institucionet është që neve mos të shkojmë të gjithë individet të cilët japin, duan të bëjnë një donacion, apo duan të bëjnë një të mirë në këto ditë feste, apo të ndajnë diçka, të mos shkojmë vetëm të kanalizojmë vetëm në një institucion të caktuar, por të çojmë aty me të vërtet ku ka nevojë. Njësitë administrative kanë fëmijët apo dhe familjet në nevojë, i kanë të identifikuar, kështu që unë i bëj thirrje të gjithë qytetarëve, të cilët duan realisht të bashkohen, qoftë edhe një dhuratë të cilët e duan ta ndajnë, unë shpeshherë i bëj thirrje të gjithë qytetarëve dhe një element të cilët ndoshta juve nuk mund t'ju nevojitet në familjet tuaja ose e keni dy. Për shembull ato familje që fëmijët e tyre u janë rritur, po, dhe lodrat të mos i hedhin, të mos i shpërdorojnë, por të sillin tek ju. Lodrat, veshjet. Shpeshherë dhe çështjet e mobilierisë, një banesër, nëse ti dëshiron të lëvizësh apo dhe të ndërrosh një gjë, ka familje me vërtet që kanë nevojë dhe duan dhe ata një mbështetje. Po. Por patjetër edhe dhuratat. Edhe unë e mora një informacion sepse në të vërtetë unë ndonjëherë jam gjendur në këtë pikë pyetje që dua disa mobilje ti dhuroj, po nuk dija se si ta zhvilloja këtë gjë, domethënë nuk dija se si ta bëja. Kështu kjo është një gjë shumë pozitive. Shërbimi social i Bashkisë Tiranë është i hapur për të gjithë donacionet. Ne kemi një drejtori që është drejtoria jone donacioneve, ku realisht aty janë nevojat kryesore, por patjetër edhe ndërhyrjet ku ata çdo gjë bëhet transparente dhe shpeshherë qytetarët nga dëshira dhe neve i ftojmë që t'ia çojmë vetë familjes ku duan të ata prezent. Dhe ata bëhen dhe prezent, por në këtë mënyrë kur ti shikon një familje, është ajo kënaqësia e dy anësme siç unë ju përmenda, që ndonjëherë shkëlqimi i syve është tek të dy palët. Dhe duke si një mbarësi, pra që ti kur dhuron, domethënë duke sikur ti do të shpërblehet edhe në pjesën tënde të jetës. Dhe patjetër, sepse ashtu është, neve sa më shumë të ndajmë, atëherë patjetër edhe neve kemi shumë dëshirë patjetër që të mund të kalojmë këtë mirësi nga një familje në një familje tjetër.
Por një gjë është shumë interesante që ne e kemi parë dhe së fundmi të paktën është edhe dëshira e prindërve për të marrë informacionet dhe për ta ndarë këtë ndjenjën e informacionit, edhe për këtë unë duat përmend pak klubet e prindërimit. Bashkia Tiranë ka bërë një nisje shumë të prindërimit, që do të thotë, ka bërë një nisje shumë të mirë për të gjithë prindrit. Jo vetëm për ata prindër të rinë, të cilët bëhen prindër për herë të parë, por dhe gjithë prindërit e tjerë kanë nevojë për disa modele të mira prindërimi. Asnjëri nga ne nuk mund të thotë dot që un jam më i mirë në prindërim. Po. Diku çalojmë në një drejtim të caktuar. Kështu që ne i mbledhim prindërit së bashku në varësi ndoshta edhe të njësive administrative edhe të lokacionit që ata kanë, i mbledhim së bashku dhe ndajmë element të prindërimit pozitiv, disa modele të prindërimit. Prindit ndajnë modelet e tyre dhe më pas jepet nga psikologu, punojësi social, jepen dhe disa modele që janë modele pozitive, janë psikolog të trajnuar, punojësi social të trajnuar në çështjet e prindërimit dhe në mënyrë që se cili prind, dhe sidomos nëna të cilët janë nëna të vetme, apo nëna të cilët nëna dhe babalar, të cilët kanë fëmijë me aftësi të kufizuar, ku e kanë ndoshta mënyra edhe prindërimit të tyre ka dhe më shumë nevojë për mbështetje edhe për përkushtim. Ne i vim në ndihmë me këtë shërbim të gjithëve, është një shërbim që jepet falas për të gjithë prindrit e qytetit të Tiranës dhe kush dëshiron të bëhet pjesë. Patjetër që në këtë muaj, sidomos në këtë muaj dhjetor, ne kemi organizuar kaq shumë takime, sepse duan të ndahen edhe duan të ndajnë dhe ata solidaritetin dhe eksperiencat e tyre pozitive. Dhe klubet e prindërimit, ku gjenden? Në çdo njësi administrative. Në njësi, domethënë, të gjithë prindërit duhet të pyesin tek njësitë e tyre administrative ose në qendrat tona komunitare, mund të vinë edhe të kërkojnë ndihmë ose mund të dërgojnë një email në adresën zyrtare të Bashkisë Tiranë, kështu që në këtë mënyrë ata mund të marrin informacionin e duhur, në mënyrë që ata të bëhen pjesë e këtyre klubeve, por dhe të marrin një informacion kur ata kanë nevojë. Në cilat modele janë marrë, si thuash, këto projekte, këto ide? Ne kemi disa organizata jo qeveritare me cilët bashkëpunojmë, është SOSI, që është një nga ato organizatat e cilat kanë mbështetur shumë pjesën e të gjithë fëmijëve të cilët janë fëmijë të braktisur, apo Save the Children, janë disa organizata jo qeveritare me cilën neve kemi bashkëpunuar, Komet e Bashkuara, UNFPA-ja ka dhënë ajo një kontribut, dhe ne kemi marrë modelet më të mira, i kemi gërshëtuar në mënyrë që këto modelet janë sa më afër realitetit shqiptar, sepse ti nuk mund të marrësh dot modele të cilët janë të vendeve të ndryshme, por që nuk janë përshtatur me kontekstin edhe me gjithë pjesën e background të shoqërisë shqiptare. Prandaj ne i kemi shqipëruar, i kemi përshtatur, i kemi si thua edhe praktikuar në mënyrë që të jenë sa më komode për gjithë kulturën dhe mentalitetin tonë. Duke qenë se pak a shumë juve si bashki e keni ide se sa mund të jetë numri i të moshuarve të cilët kanë nevoja, arrini t'i përballoni të gjithë? Është e vështirë. Apo bëni një lloj selektimi? Është e vështirë, është shumë sfiduese. Pjesa e selektimit, siç unë edhe e përmenda, pa Gerta ka qenë pjesa e, sidomos ne kemi filluar me të moshuarit e vetmuar, pra me të cilët ata nuk kanë asnjë familjar ku të qëndrojë afër. Më pas vinë ata të cilët kanë një familjar, po i kanë jashtë vendit dhe më pas vinë ata të cilët kanë familjarët, por i kanë brenda, po themi, Shqipërisë. Kjo ka qenë edhe mënyra e selektimit të moshuarve të cilët janë pjesë e projektit tonë. Duhet të themi parasysh që ne kemi shumë të moshuar të cilët me të vërtet mund të jenë vetëm, por janë shumë aktiv. Dhe ata vinë dhe... Cila është historia që ndoshta të ka trishtuar më shumë? Ka shumë histori. Ne kemi bërë për festat e fund vitit kemi bërë një recital që me të vërtet në qofë se do kishe mundësi ta jepnim në një nga shfaqet, unë mendoj se do ishte një nga recitalet më të shikuar, ku të gjithë të moshuarit treguan historinë e tyre, por në përmjet artit dhe muzikës. Dikush në pasionet të lëna. Në përmjet këndimit, dikush në përmjet leximit të një poezie, treguan gjithë historinë e jetës së tyre. Dhe aty ti kupton që ka prindër të cilët kanë humbur fëmijët e tyre, kanë humbur bashkëshortin dhe në këtë mënyrë ata janë vetëm në këtë shoqëri të cilët ndonjëherë edhe nëse kanë të afërm të tjerë, vuajtja aty i ka bërë që ata që të qëndrojnë shumë të izoluar. Edhe realisht ka qenë një nga ato recitalet plot emocion, që të gjithë neve që ishim të ftuar kemi dalë me syt me lot dhe shumë të prekur. Puna me kategoritë sociale të bën shumë emocional,
por nga ana tjetër duhet të bësh dhe shumë i fort në mënyrë që të punosh edhe të jesh profesionist. Dhe realisht të gjithë punojësit social, psikologët e gjithë ekipi, përveç se ne jemi shumë, shumë emocional, se përballemi zotisht me emocione, po duhet jemi shumë të fort për të përballuar dhe për të treguar profesionalizmin. Vetëm duke qenë profesionalist shumë të mirë, mund të japim ndihmën e duhur atyre dhe atë ngrohtësinë që atyre i nevojitet. E kuptoj. Mirë, unë të falenderoj shumë që ishe në studio me mua. Unë të falenderoj shumë që më lejove të ndaj emocionet e fund vitit dhe t'i bëj gjithë qytetarëve të Tiranës që ju lutem bëhuni sa më solidarë dhe të ndajmë gjithë emocionet e mira pozitive që i kemi. I kemi fshehur diku, ose i kemi të shfaqura, ti ndajme edhe me të gjithë ata individë të cilët kanë nevojë. Patjetër, një thirrje shumë e bukur. Në këto ditë festash, duhet jemi më të bashkuar se kur. Faleminderit që ishe në studio me mua. Miq të dashur, kemi publicitet dhe këtu jemi me të ftuarën tjetër.